të vdesësh në këmbë, si Petro Luarasi, nga Leonard Veizi. Ai kërkoi të udhëtonte mbi mushkë nga Erseka deri në fshatin e tij, Luaras, por dëshmitarët thonë se mbeti në Gostivisht. Brenda trupit, zbërtheheshin dhe shpëndaheshin me shpejtësi, elementet kimike të një substance vdekjeprurëse. Kishte pirë vetëm një kafe të një mik, por pas kësaj, nisën spazmat e ethshme që i shkaktonin ndjerës të vazhdueshme dhe mjekullimin e vështrimit. Ndërsa ai mbahej fort pas samarit të mushkës dhe nuk rrëzohej, veç nxirrët e vrerin që binte mbi jelet dhe qafën e kafshës. Vritmëni, por mblidhmëni gjakun se do të duhet nipërve dhe mbesave për të shkruar gjuhën shqipe. Petro Luarasi kishte vdekur vërtet. Pas tij dhe vet mushka e cila kishte marrë sasinë mjaftueshme të helmit përmes lëkurës së qafës. Një gjë e tillë do të kishte rrëzuar në tokë çdo burr tjetër, por jo Petro Luarasin. Atë natë, të 17 gushtit 1911, ishte 47 vjeç. Petro Nini mbetet një prej figurave më emblematike të gjuhës shqipe, i pa epur si ai. Dhe pse dinte mirë se ishte në shënjestrën e administratës osmane dhe pjesës shoviniste të klerit grek, që të dyja s'pak dashamirës me gjuhën shqipe, ai nuk u turhoi asnjëherë. Dhe veç kësaj, mbetet simboli i një burri, vdekjen e të cilit do ta kishte ëndër çdo shqiptar që merrej fort me punët e Shqipërisë, pikërisht atëherë kur askush prej tyre që na rrethonin nuk donin të flitej shqip, dhe sa më pak që ajo të shkruhej. Jo se nuk do të ëndërronin një vdekje si ajo e Mit Sokolit mbi krykun e topit, dhe po aq si të Selam Musahit, por sepse Petro Nini, shqiptari mbi të cilën ran aq shumë mallkime priftrinjshe mitropolitësh, vdiq në këmbë, ashtu si nuk do të donin kurrë ta shihnin armiqtë e tij. Edhe 99 herë të rëzohemi, përsëri duhet të ngrihemi. Dhe ai, si një burr i vërtet, i sertë luftarak, ra dhe u ngrit aq herë sa duhej, duke u bërë një herazi dhe modeli më i mirë i shprehjes së tij monumentale. Mallkimet, gjithçka për gjuhën shqipe, deri në vetmuhin. Petro Nini mbajti mbi shpinë mallkimet e tre priftërimve. Ishin tre dhe spotët e kosturit që hynin dhe dilnin nga kolonja sa herë informoheshin se Petro Nini kishte bërë prapsinë e radhës. Cirili, Gregori dhe Filareti. Dy të parët e mallkuan për veprimtarinë e tij si mësues i gjuhës shqipe dhe hapjen e shkollave shqipe. Por i treti nuk u mjaftua me kaq, sepse aso kohë Petro Nini kishte bërë një blasfemi të madhe. Kishte përkthyer në shqip pjesë të psalmeve të cilat u meshuan po shqip në kishën e Luarasit. Ndaj Filareti e shkishëroi atë familjarisht. Mesha në gjuhën shqipe kishte acaruar në vazhdimësi dhe spotët e kosturit, që prej kohës kur Papa Kristo Negovani u masakrua po për të njëjtin gjë, sepse kjo binte në kundërshtim me udhëzimin e Patrikanës së Stambollit, e cila kërkonte meshim vetëm në gjuhën greke, meqë në strategjinë e tyre ortodoksët shqiptar i konsideronin grek, duke ngatruar qëllimisht fen me kombësinë. Asgjë nga këto nuk e tuti Petro Luarasin që të trembej dhe ta linte në mes rrugën që kishte nisur. Dhe po ashtu do ta portretizonte Petro Luarasin, një aktor si Kuljen Meradoja, tek filmi Kush vdes në këmbë, i regjisorit Vladimir Prifti, nëpërmjet një shprehje të shkruar nga skenaristi Naum Prifti. Mua, mallkimet e atij horris më zënë aso pinkën. I ofruan poste, pushtet e para. E më pas e kërcenuan dhe e burgosën, por ai u mbijetoi presioneve dhe për 24 vite me radhë nuk e zuri asnjë prej mallkimeve të mitropolitëve që vinin nga kosturi enkas për të. Jetë shkrimi. E çfarë të reje mund të thuash për jetën e një personaliteti si Petro Nini? Asgjë më shumë se sa faktet e njohura tani më, të cilat tregojnë se ai luftoi për Shqipërinë dhe gjuhën shqipe jo vetëm me pen, por dhe me pushkë. U lind në 22 prill të vitit 1865 në Luaras të Kolonjas. Dhe Kolonja ishte një nga trevat që nxori prigjirit të saj shumë mësues, cilët kontribuan në hapjen e shkollës së parë shqipe më 7 mars 1887 në Korçë. Studimet i kreju në shkollën greke të Qestoratit dhe Hotovës në lungjëri të Gjirokastrës. Qëndroi në shtëpinë e miku të babait, patriotit Koto Hoçi, ku mësoi privatisht të shkruante dhe të lexonte shqip. Punën si mësues i greqishtes e nisi në shkollën e Bezhanit. Atje nisi të mësonte nxënësve shqip. Më pas, dha mësim shqip në disa fshatra të Kolonjës, Pogratecit dhe Korçës. Përgatiti dhe mësues të ardhshëm të gjuhës shqipe. Punoi si mësues në shkollën e parë shqipe të Korçës, dhe më pas si drejtori mësojnëtore së partë të vajzave. Në prill të 1904, Petro Luarasi arratiset nga burgu ku e kishte mbyllur qeveria osmane, mbërrin në Shtetet e Bashkuara si emigrant i par politik shqiptar. Ati e zhvillon një aktivitet të gjerë duke futur frymën kombëtare midis emigrantëve ekonomik.
krijoi shoqëritë para patriotike shqiptaro-amerikane, Pellasku dhe Malli i Mëmëdheut. Ndihmoi Sotir Peçin për botimin e gazetës Kombi dhe Fanolin, që të kurorzoi prift dhe të hidhte themelet për krijimin e kishës ortodokse autoqefale shqiptare në Shuba. Themeloi librarinë e parë me libra shqip. Më 1908 u kthye në Shqipëri për të luftuar si komit për çlirim, duke krijuar një çet në bashkëpunim me Çerqistopullin. Po më 1908, Petronini Luarasi shkoi si delegat në Kongresin e Manastirit. Libri. Në gushtin e vitit 1911, sipas dokumenteve të kohës, thuhet se ishin agjentët në shërbim të despotit të Korçës, Joakimit, ata që arritën ta helmonin, kërkuan ta shpallnin si të vdekur nga kolera dhe tentuan të djegin kufomën me gëlqere, por hasën në kundërshtimin e fortë të dëshamirëve të tij, që ishin mbledhur për t'i bërë deret e fundit. Ai vdiq si martir i gjuhës shqipe, duke mos e gëzuar shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë 15 muaj më vonë, atë pavarësi për të cilën luftoi aq shumë. Priftëria patriarkike bëri vegël dhe qëllim të saj fen, të cilën e tund si këmbor friksojnëse kundër cilit do shqiptari që dëshiron shkronjat e tij, dhe ta rrëmbej më tepër në rrjetet e aforizmit dhe shkishërimit, duke i lënë vetëm një rrugë shpëtimi, pendimin, domethënë, të mohuarit të gjuhës antare shqipe dhe të kthyerit të tij në helenizëm. Çfarë keq e kemi bërë që na pengon neve nga udha që caktoi Perëndia për tërë njerëzinë? Pse ndaloni shkrimin dhe këndimin e gjuhës sonë, kur tërë gjuhët e popujve janë pëlqyer prej Perëndis dhe të vlefshme për të përhapur me ato predikimin e Ungjillit? Do të shkruante Petronini Luarasi në librin e tij Mallkimi i shkronjave shqipe dhe shpërfolja e shqiptarit, që solli jo pak shqetësim në qarqet antishqiptare të kohës.